Në vitin 2018 pretendon të se nuk e një dhe se nuk ka biseduar me të kur. 5 vjetë më vonë e falendron përruajtje në Sërbëve në Kosovë, në pas të thotë se do të merët në pyetin nga drejtësia. Kush është Milan Radojqic në syte presidentit të Sërbis. Për shëndetja të ndërguar shikues, mirë se vini në edicionin e rito ekspozes, unë jam Valjona Tela. Nuk është akademik, por mbron popullin sërb në veri të Kosovës ka deklaruar në një rast presidenti i Sërbis Aleksandar Fuqic për Milan Radojqicin. Radojqic është nën kryetari i listë sërbe, partisë më të madhe të sërbëve të Kosovës, e cila mbështetet nga Beograd i Zyrtar nga viti 2018. A i mori e publikut këtë javë, kur autoritetet e Kosovës e etiketuan si organizator dhe pjesë marës në një sulm kunder policisë të Kosovës, në të cilin beti i vrar një polic. Ministri i brendshëmi i Kosovës, Gjelal Sveçla, ndau edhe një video me dronë, në të cilën tha se rëdoj qiq duket në mesin e disa personave të armatosur në manastirin e Bajnskës pas sulmit ndaj policisë. Si pas sveqles, Radojqic ka qenë prije sikti sulmi terrorist që kanë todhur në fshatin bajnës këtë komunës së zveqanit. Radojqicin shtetit e bashkuaraj kanë futur në listë të zezë nga viti 2021 për shkak të përfshirës së dyshuar në korupcion dhe krim ndërkomtar. Por për presidentin e sërbis Vucic, a imbron sërbët në veri të Kosovës, edhepse nuk është e qartë prej kujt dhe nga qka. Dali on akademik ili... ne znam šta, ne, nije. Ali da li je bio uvek spreman da se bori za svoj narod? Da jeste. Ako znate nešto, molim vas prijavite nadležnim državnim organima. A nemojte da pričate po televizijama gluposti, neće biti zaštićenih, niti će to biti gospodin Radovičić, niti bilo ko drugi. Vučić i ga bërë këto komente në një konferencë për gazetarët në no muajin pril. Poat muaj në një takim me profajsuesit e Sërbëve të Kosovës në Rashk, Vučić ka folur për Milanin. Nuk ka specifikuar se për cilin Milan e ka pasur fjallën, por duket se për radoj qyqin, i cil ka shën i prani shumë në atakim. Si mendoni se është më i keqi në bot, a ka merituar mira balina edhe këtu edhe në bot Milani, nuk është kjo arsueja. Arsueja është se ata i tremben ati, e shohin pas gjdo peme dhe e din se do të luftoj për popullin e ti nëse mos e në zoti vjenderja aty. Presidenti i Sërbis e ka mbrojtur Radoj edhe në parlament. Kjo ka ndodhur në shtator të viti 2022, kur aj u është përgjigjur pretendimeve të deputetit opozitar Sërb Radomir Lazovic se kriminellet promovohen si mbrojtës të Sërbëve në Kosovë. Lazovic e ka specifikuar se ka fjallën për Milan Radoj dhe biznesmenin tjetër nga Kosova Zvonko Veselinovic, i sankcionuar po ashtu nga Shëbaja. Vucic është përgjigjur duke thënë se akuzat për krim në veri të Kosovës janë banalitete që i përdorin kundërshtarët e sërbis nga jashtë dhe inkurajohën në sërbi pa asë një provë për të shkatruar mbrojtjen e popullit sërb në Kosovë si pas tim. Kur shtetet e bashkuara kanë sankcionuar rëdojqishin, Veselinovicin dhe njëmbëdhjet personat të tjerë për krim të organizuar në tërkomtar në djetor të viti 2021, Vucic ka thënë se autoritetet përgjegjësit të Sërbis do të hetojnë gjithë shka nësë ka akuza seriose. Ata i kanë akuzuar parës të gjitha për trekti ilegale. Në fund do të akuzohen se nuk e ja respektojnë kufirin dërmjet Kosovës dhe Sërbis, por kjo është puna e tyre. Nëse ka ndonjë akuzë të rënd, autoritetet tona shtetërore do t'i hetojnë. Presidenti Srbis Vučić ka thën po ashtu se Radojčić nuk mar pjesë në vrasin e politikanit Srb nga Kosova, Olive Rivanović në no vitin 2018. Mi Mila Radojčić, sa sigurnošću, sa svim onim što smo dobili od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i Bezbednostno-informativne agencije, ni na koji način nije učestvo u likvidaciji Olivera Ivanovića. Në vitin 2019, Prokuroria e Kosovës ka lëshuar urdhër arrest për Radojqishin duke e lidhur atë me vrasjen e Ivanoviçit, por e ka tërheshur atë në vitin 2021 pa asë një shpjegim. Paskësari Radojqish, i cili pretendon se nuk ka asë një lidhje me vrasjen e Ivanoviçit, është këtyrë në Kosovë nga Aratia. Në verën e vitin 2022, a i kanë zirë një video nga, si që ka thënë, Rethina Leposavicit, por Radio Evropa e Lirë, nuk e ka konfirmuar autenticitetin e saj. Tu sem, vrati jo sem Duke e komentuar këtë video, Vucic ka thënë se qëto sërb ka të drejt të jetoj ku të doj. E ku do të doj të ishte Milan Radojcici, i cili është nga Kosova? A pengon që dikur gjendet në shtëpin e ti, në vatrën e ti, doni ta dëboni? Nën kryetari kontroversi listës sërbe vazhdojnë të kërkohet në Kosovë për rasin e njohur si Brezovica i cili ka të bëj me disa ndërtime paleje. A i ka që në disa takime që përfajsuesit e sërbeve të Kosovës kanë pasur me presidentin e Sërbis Aleksandar Vucic. Pas një takimi të til në Rashk në djetor të viti 2022, Vucic i ka shtërënguar dorën në Radoj Qicit. Në mars të vitit 2022, kur një takimi tilë është shëmbajtur në Beograd, Radojqi është ulur pran Vucicit. Plesimet e Vucicit për Radojqi si mbrojtë si Sërbis në Kosovë, ashtu si edhe për udhejësit e tjerë të listës sërbe, datojnë nga vitit 2017. Hvala im shtë quvaju Sërbiju në Kosovu i Metohi, jer je quvaju oni, oni i njihova deca. I Rakićeva i Jevtićeva, i svakog od njih. I Radojčićeva i Stojanovićeva. I Kostićeva i ne znam čija još. Nju vit pas ksaj deklarate Vučić duke foliju pro televizijonin Happy o Srbiji, a tan se nuk e nje Radojčiće. Gospodin Radojčića nikad s njim nisam razgovarao, možda on bio na nekom sastanku gde sam ja bio, nikad telefonom, nikad uživo da znam da sam njim razgovarao, možda je bio na nekom sastanku na Kosovu na kom sam ja bio. Pas sulmit në Bajnsk, autoritetet në Kosovë kanë lidhur rëdoj direkt me Vuqiqin. Ministri i Brençëm Sveçla ka thënë se Vuqiq, për mes listë së sërbe dhe nën kryetarit rëdoj ka ndërmarë veprimin terrorist kundër rendit juridik dhe kushtetues të Republikës së Kosovës. Drejtori i përgjithë i policisë Kosovës Gazement Hoxha e ka përshkruar po ashtu rëdoj si të afert me Vuqiqin. Në një adresim për publikun, tri ditë pas sulmit në Bajnsk, Vucic ka konfirmuar se Radoj Qic ndodhet në da dhe se do të meret në pyetjen nga organet sërbe. Sebe smatra borcem za slobodu, svojih drugova i momaka nikada se nije odrekao i nikada se neće odreći, ali postoje stvari i pitanja na koje će morate da odgovori. Politikanët në Kosovë kanë quajtur Radoj Çiçin kapo të ka pjesës veriore të vendit të banuar me shumicë serbe. Politikani i Rada Trajković ka thënë se ai vendos për gjithçka në veri, edhe për të mirë, edhe për të keq. Në vitin 2017, kryeministri i atëhershëm i Kosovës Ramush Haradinaj ka folur ngjashëm për të. Radim saludim i severa Milan Radojčić. Në primer, verojmë da jon, ima i on ima shkoj u i svi koj që të... Koj e taj Neki i severa, koj këjë... e pitën dhe sfej e ja pritë qëmishnim. Dhe ditë parasullmit në bajnë, Skra Dojqic për mes një komunikate të, të lëshua nga lista sërbe i është drejtuar Krye Ministritë të Kosovës Albin Kurti duke i thënë se mund të bësh si të duash, por jo sa të duash, koha do të tregoj se kush do të psoj dhe do të paguaj në fond. Adit Kurti ka përfunduar një rund të pasukses shëmbisedimesh me Vucicin në Bruxelles ku ka thënë se Kosova nuk do të pranoj kushte për normalizimin e mardhenjeve me Sërbin pa u zyrtarizuar njohja de facto e Kosovës nga Sërbia. Pasulmit në bajnë, Skurti e ka quajtur Radoj Qicin terrorist. Shikues të ndërruar kështu kemi ardhur në fund të këti edicionit të ekspozes, por të qenë të informuar në kohë vazhdoni të në përcilni në fashën tonë në internet në adresën evropajlir.org. Në ndishtën edhe në logaritë, radio sonë, rjetët sociale, Facebook, X, Instagram dhe YouTube. Bashë të kohëmi të premë të në ardhëshme.